Dorian sa vjen agent? Pa kaluar pas e ditë diagnoza që më vinin nga qendra shëndetësore, të nënave të tyre, tumore, tjera tjera. Ndotja e ajrit, ndotja e tokës, ndotja e ujit, mbi të gjitha natyrës që kanë mbi të po themi nga kanxhena shpirtërisht. Nga psikologjike njëherë, pa kaluar pas e ditë siguria e jetës, nga ana psikologjike. Çdo tre ditë tronditje. Edhe gratisht ishtë atë zane kanë dështuar nga të meri që kanë marë. Kanë dështuar, jo se është qesha rake. Ne ka që me jeshë këmë të bashkë, ne këtë e qëllë të qëllë të originalishtë të shikosh më sërë. Shqipëca përkupuar qeveria jonë, qeveria që këmi ne, si shtetë. Këndarë. Se mani me, se mani me. Mërdo? Edhe si gjendja. Sa ditë më? 5. 7. Sa e përkuptoi qeveria jonë? Si është si gjendja? Gjendja është e rregulluar, vetëm në fakti 7 ditë. Njëri brenda po. Po kam një. Nitë. Nitë. Është gjendja apo? Brenda, brenda. Ne nuk e marri, po kjo është një politikë e lëvë para të pagaluar në to. Është një problem që duhet ka, unë e thash dhe paraprakisht duhet parë për tejtë mati e shëtjatës, ka ndodhur që në 2011, në 2012, në 2013, 2011 që hapën kuse, ti është për të parë dëme, po dhe rikëtu në heshtje ka betur, janë dhënë disa të dona, ka shë, tërsa për fenomenin, ashtë për njështë të rekuarës, kështë të kamarës të jështë, se ka të shë, i të shë. Pasuria, pasuria e... Petroli, kjo është sërë shumë e qarë, jo dini pësë ndonë. Ne jemi të pimë, ne jemi të pimë që ndonë. Dalë të rria mbron panën. Mbron, mbron. Të lëtë është. Bankers. Mbron atë që kam përra. A ju që s'ke nga si gjë, që mbron. Kjo është shumë e qarë. Ne të shumë, të shumë, të mësën kemë në vitit 3, që jam pasatoj në vitit 3, na duhet në... Ta fëmi, ja të meruar. Ne duham të shpërblime të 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 Që duhet të shpërblime? Po për qa shpërblime, ore? Që duhet? Që të shpërblime? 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 Që të shpërblime?